Banorët të fshatit Golem të njësisë rrethina kanë shprehur shqetësimin e tyre lidhur me hapin e 200 metrave rrugë, e cila është mjaft jetike për to. Ata thonë se rruga është pronë shtetërore dhe se bashkia Shkodër ka zgjidhur këtë problem me personin që pretendohet se ka qenë e tij. Janë në rast 250 metra rrugë në frementim me nahap dhe ne kanë pengu 3 subjekte kryesore Valdana. Si na zot me shkuas të kultet fetare, që e kanë atë lirëshëm dhe zot e në ashtë rrugë, asë në gjami e së në kishë, të spitali, sa silë në 2 km rrugë, rrotën dhe në desë fëmija. Ty i kanë mëra për shkojtë e fiot të spitali, mund të që e më dhe ndurë. Sa silë në 1 km largë dhe, dhe në desë në fëmija se tonke të rëpratore. Për saj për këtë rrugës, se atë në rratë për është për në shtetë. Arë zonë të në si kur i kanë zonë gjithë tjerë, për mëtimi saj ka kënë që të të hapet rruga, ka kënë bajnja 2 muje më maske ushe ka bim që kanë ardhët e inxinjerët e bashkise kanë pa. Kanë komunikua dhe me personin veqe e ka token, edhe e kanë lanë heshtje. Për mëtimi saj i ka bloku si kur sa dhe para polsi të institucione, shkollën, më palë në shkollën kënë në Golem, po kishën gjamin edhe në ratë po spitalin, 3-5 minuta bojmë me dalë të autobuzit dhe të me bojnë një gjysore më këthyrë rëmë lakë, vetëm për 250 metra rrugë që është aty. Kjo rrugua ka vështirësuar aktivitetin e përdiqëm rrëth 250 banorve të fshatit Golem, ndërko banorët thonë se janë dhënë premtime gjatë fushatave elektorale për hapjen e kësaj rrugë, por ende nuk është bërë asgjë. Edhe që atë rrugë shina ka premtu e jo, Valdana Demja që është thonë asaj, që aja është kryesoria herë për ne, me ka lufmi të shkolla, të kisha, të gjamia, si për 200 meter ven, duhet me 2 km. Premtimi parë që e ka bon kom këtë ven, të me tani na kënë ty në shocnu këtu, këna kënë të fërmentimi na ka premtu që është të rrugë, në shtetit është, nuk ka punë privatit se cënëhet absolutisht, na ka mon fjallin se da habim, që po vjen mandati, po vjen dhe balafacimi prej pisaj ose me struktura tjera, atër do të shofin, bol matash, këna ka lu bol me renat e Valdans. Ata i bëjnë thirrje institucioneve përgjegjëse që t'i japin zgjidhje kësaj problematike. Po thirrje të paktën të na zgjidhin këto probleme. Me si është edhe ndjeni, se s'po kërkojmë në gjë tjetër, po për këtë është ndjeni. I kena bon, si di kena kanë 3-4 herë, kena kjo të hallet, zgjidhjet thotë të po vijnë me kohën, koha erdhi që po fillojnë fëmija shkollën, na s'kena rrugë tjetër. Më shqetësuese është situata në raste emergjente, nga ku banorët detyrohen të përshkojnë rreth 2 km rrugë, ndërkohë që për 200 metra mund të zgjidhin fare mirë problemet e tyre.